Mrena dikon, në zemër e kam dikon, po më patën thonë edhe do Rasim, kur mos, kështu mos dil ashtu, se tani i hu fansat. Se bo vaki fansat janë të PDK-s e do kënej. Me përmen këto, i hu këta, me përmen këtu, a unë qashtu, po unë jemi krejt popullit, mirë po, po të kallzoj, e kom një bi personalisht, nuk du mu më keq kuptu, shumë menoj që Kurti me Vjollcën, qysh i dojnë këta punë ati, menoj që kanë me bo kogja diçka se, po të kallzoj, ky shtet është zhyt me një farë, këtu kogja zor është. Me nxjerr me nxjerr se 20 vjet çka s'o bo këtu kogja zor. E kom një bindje që këta, o, shumë do me thonë, kanë një anis, edhe kogja, ka e me rrugën, se zore me rrugën, tu shka u bo 20 vjet një, po, kom një bindje, pro, që ta dy, që nuk e nresin, kom me shku në katër me morë dhinë, bollicën, lopën, shukrin, fëmin, krejt. Me ika? Po, ma, që, po, ne, po s'ka me ndodhë kjo me ikë. Do më thonë, kanë me? Kanë me ndrejt. A unë si të shoh pak që ka fillu me ndrejt, bë, mirë është, se është e mirë është. Po.